Dashur miq, kam kënaqësi që në vazhdim do t'ju prezentoj 4 vajza të arta. Të arta në kuptimin që kanë treguar një sukses jashtëzakonisht të madh në garat që janë bajtur për kadet junior U21 në Kroaci në fund të muajit nëntor. Janë me ne në studio përveç vajzave edhe selektori Ylber Syla, me cilët do të flasim për këtë prezentim jashtëzakonisht të suksesshëm të Federatës së Karatesë së Kosovës në Kroaci. Faleminderit shumë që jeni sot këtu me ne. Faleminderit për ftesën. Atëherë, po e filloj, janë të katërta të arta dhe nga t'ja nisi nuk gaboj. Është Anila Funiçi, faleminderit shumë që jeni sot këtu me ne. Faleminderit për ftesën. Më pas kemi Beje Mustafën, Beje faleminderit shumë që jeni këtu. Është Valza Gashi, Valza të faleminderit që jemi ne. Dhe është Rinesa Osmani. Unë po besoj që s'kemi arsyen më të vogël me një frikë sot ose ndaj kërcënim të ndaj natyre të caktuar. Më të sigurta besoj që asnjëherë s'kemi qenë. Faleminderit shumë. Zotri Ylber, keni pasur një prezentim të shkëlqyer në garat që mbajtën në kampionatin ballkanik për kadet junior pra U21 në Kroaci. Një prezentim jashtëzakonisht i shkëlqyer i Kosovës si nga vajzat ashtu edhe nga djemt, por që sot me që kemi 4 të arta, edhe në fillim të emisionit, e kemi pas shumë sfiduese me nda, kështu që jemi mundu edhe studion me përshtatë që me i pas të gjitha në emision. Do doja të flasim për këtë garë, për këtë prezentim që ka pasur Kosova nga vajzat, por edhe pjesa tjetër e ekipit që është e pamundur të kishim gjithë sot në studion. Faleminderit për ftesën. Na që nga data 26 e 28 në torë, ishëm në kampionatin balkanik që unë bajtë në Rijekë. Mund të them lirisht që kem pas një paracitje të shkërqyshme duke mërë parasysh që Kosova është prezentu me 56 sportistë. Të them drejten në kampionatet balkanike të cilat kem qenë edhe për para, këj ka qenë rezultati ma i arrit shumë ndo njëherë që kem qenë pjese kampionatet balkanik. Duke mërë parasysh që kampionatet balkanik gjithë dohëri ka sfidat e veta, të cilin e vëdheqë Federata e Serbijës. Edhe sërë kemë qenë pjesë e sajna që dërë kemë ndëshkumë duke marë parasysh se cili për i sportista tonë. Kjo garë mund të temë ka qenë e nivellit shumë të mirë, duke e marë parasysh që edhe kryetari ka përnu në këtë drejtim shumë, është përnu shumë, se thash 4 herë, ose pjesës sahërë, pjesës që jemë, pjesë e Balkania dhe së dërë kemë pjesë pengesa. Zakonisht jemë këthy me një medale. Kësa i rade keni pas 9 medalit, 2 të arta, 2 të argjenta, edhe 5 bronza, edhe vajzat që janë e ki pas të shkën kjo. Edhe djemë të kemë pas të bronzët. Po, edhe djemë të bronzët. Sarë, diskutojmë, në kemë bisedu edhe me kryetarën edhe me bordin, i në konë rëthana që në Balkaniot zdorë kanë qenë sportistat të ndëshkumë. Duke marë parasysh, në këtë kampionat është bisedu, thëmë pikrisht vetë kam bisedu, ka bisedu kryetari, kam bisedu edhe kryetart, është ka qenë nivelli baraz peshës, se tema që u bisedu edhe për para, sare thëmë zdorë, nështë ta ka shku në finale dikush jo i meritum, që për mu zdorë ka qenë edhe mendoj zdo të rënerë zdo në post arsyshme, kërë sështë i meritum më gjinë në finale. Po pra? Arsyja pëse e thëmë, jem këthy me këtë rezultat, falë prezentimit shumë të mirë që i kemë vajzat të studiot, thëmë drejten, unë si selektorë ma shumë kumë prit për i djemve, edhe rrugës ka kemë bisedu, bisedu tema. A vështë që zdo të me menu gjithë djem, ka dalë, se kemi qikat ne kanë zbarë të tyren, tash na mundemi me mendu edhe ma ti, po qa, po ke bindë shumë shpejt. Shumë e drejtë edhe, unë e pikrishti i falendrej për këtë prezentim që kanë posë, thash edhe rrugës duke bisedu, duke marë parasysh që thëmë drejten me ekipen e unistenishit edhe të kadetve edhe kësaj generate që janë këto, unë e besoj, është arrit tash një prezentim shumë i mirë që mendimi jem në garat ndërkomtare dhe evropiane që si trener dhe si selektor kemë punu në këtë drejtim duke i falendru dhe trenerat e se cilit trener në Kosovë këto është arritë sot një prezentim ku t'jem që o prezentim shumë i mirë i Karatesë të Kosovës. Thashe dhe rrugës kemë bisedu për medale kam qeni bindën që t'jem do të shkërqen mirë po vajzat edhe në matë mirën duke marë parasysh se edhe shortin kërë e këmë marë tyne, edhe këmë shqyqua e këmë pa përbadhen e pare kanë pasë me Sërbinë. Tu do edhe dilje të përbadhe që kanë pasë vajtë? Përbadhe e pare që ka qenë me Sërbinë, gjithore e thëmë pozitën, Sërbija në muj me bisedu, gjithdo se e mirë, po në gjirën e vetë të sportistat e vetë kanë edhe medalistë e evropianë. Edhe kja ka qenë aja mendimi jemë që muzë vajzat kanë me dështu këndër tyne, po nuk këmë pasë bisedë me to.
Dhe që dash me I pyet një herë çika çapo jam normale. Çikat kanë hime atë besimin e plotë që po unë e thon pe mendimin tëm edhe pe këndet që I kum pa, nuk ju mni më mirë edhe besoj se cili që ka qenë në arenë ka qenë afër tyne edhe ndihmës tyne. E kanë bërë prezantimin më të mirë që Serbinë nëse zgaboi kanë eliminuar edhe pjesa e tyne nuk kanë menuar se do të eliminojnë Kosovën. Po bëmë mendu pse si kemi thirrë edhe pjesën tjetër me Tibun Iran Karin çito. Tash gjirin e dytë kanë pas me Greqinë. Që edhe ato është Greqia, sërë po folim edhe Serbia dhe kanë në rrethin e tyne medalista edhe olimpik, edhe botror, edhe evropian. Sportistë të dëshmuar. Sportistë të talent, thomë të karatesë, që kjo dëshmu në olimpiadë, që edhe Serbia edhe Greqia në këthyme medalista pe olimpiade, edhe Greqin e kanë eliminu më një mënyrë, po thomë, në atë gëzimin e në atë pjesën më të mirë të arenës që kanë dominu kanë qenë vajzat tonë. Finalja është duar trokit për gjithë, të thëmë drejten, unë si selektor, kërë këmë pa për balin që kanë me kranësin edhe jonë vendas, këmë pas një mendim që... Një garë shumë të fort e rëzga pas. Nuk dhe t'jenë tarta, mirë po, gjithë shka kanë dhonë për vetë vetë edhe o jënë të meritume për këto jura edhe I përzoj për gjithë ato që kanë pas këtë prezentim. Një kosisht mos t'jaz obligim edhe të djemët se kam një bërës dhe t'yme. Kena me folë për djemët pak ma vonë, se qikat s'po du milion me pritë ma gjatë. Baj e men pa tjetër kemi... Atere jonë ma të mira, e meritoj për gjithë shka. Pa tjetër kemi me folë edhe për djemët që janë cilësuar. Apo asë edhe të artë në mesin e djemëve, apo kryesisht kanë qenë me medaljet bronzë. E flasim këtë pjesë, po du qikat me ndregu. Kure keni kuptu që kandidatët e parë, kundër kandidatët e parë, keni me I pasë Serbisë. Cili ka qenë mendimi parë që e keni pasë? Hajde po du me fillu me Anilën, e mandej deri të rinesa se cila mjetë nga një përgjitja. Mendimi parë me Serbinë u konë, që edhe mos me fitu, bilje me Serbinë. Pa tjetër që ajo u konë. Emocione së këmë pasë për Serbinë, edhe e fitu. Bravo. Po ti bije? Po, edhe unë këtë e këmë pasë shurten, që e kemë pasë me Serbinë, Normal nuk jemi friguas pak, edhe e këmë ditë, pak rashëm që kena me mujtë edhe kena me mujtë bëndëshëm. Okej, Valza? Për më ndimin të më konë një gorë shumë e furtë, këndër servisë të editë dhe që kanë medalje shumë olimpike që tha selektorit, për këmë hi me japë matë mire, edhe me siguru që servinë dhe për më gjithë qishë. Këto nuk dhëtë me pasje të rëpsionë. Rinesa? Normal edhe në kërë këmë pa me Serbi nuk kanë pak shurte I shtirë, do më thonë se qyshme dinat edhe tash që Serbia është një shtetë, do më thonë që ka edhe medalje evropiane dhe jena hi shumë, do më thonë, me motiv dhe I kena mujtë penshëm. Dhe I tregëm një, ka pasë ndë një moment kur pak para garës, ose rrugës ka keni shku në krasi që keni thonë që ka nëse hupëm, që ka me bora, a keni mindu ndë një arrumbjet? Po tash e menojna dhe që ka nëse hupëm, e vërtet, po ina me jetë maksimumin tonë dhe kena. Po ju zë tjera? Njejtë. Për neve nuk është gora e parë, do me thonë që kena marë pjesë dhe gora e tjera jashtë edhe atë stresin, atë tremën, do me thonë veç e kena ljarë hupëm. Jeni mësu me menagju? Po. Edhe është diçka që është shumë normale për neve, dhe me thonë, edhe hina me atë matë mirën, që ato që e kina, që ato që e mina. Djemë të erët që në manë e fort ka shkojshë? Jo, a? Si kina lu. Bravo. Zëtri, Ilber, ne po bëjmë pak kësë qako, pa dashur me nëndërësuas njëra dhe paracidion edhe prezentimin që kanë pasur edhe djemë të e përfaqësuesës Kosovës, Për kundër faktit që vajzat I kemi të arta, edhe djemët kanë marrë një rezultat të knashëm, ndonë se nuk ka qenë ajë që ju keni pritur, e thate edhe në fillim. Unë e thashtë edhe në fillim edhe kur po këthena nuk po du mi anashkalu se në gjirin tonë të sportista tonë kemë edhe medalista botërore, evropian të kryshtë të kemë behien këto, që im këthy pe evropianit të zbashku më to, ato kam qenë ofër, është medaliste e treta në Evropë, Po thëmë edhe Sarë, Karateja tash është në nivel ku e kena mëri, Sarë jem në arena ndërkomtare sot si Kosovë, kur prezentome vëndeti jem edhe bindi jem që e kena mëri me këta sportista së bashku me federatën edhe bordin, për para kur kemi hi në arena edhe në Evropian edhe në Botrore edhe në Balkaniot, gjithore kemi në këshyrë disa sportista që është kjo Evropiani, Botrore, mirë po në gjirin tonë sëtë Federatëja Karatesë Kosovës ka e rëllindrë shefësin është i treti botës, është i treti Evropës, behi është i treta, mështë
të jesë bërë që kena sportista shumë mirë, kja falë punës dhe angazhimit të përbash trenerave, selektorve dhe të federatës të bortit që kem qenë shumë gara ndërkomtare që jetan edhe vajzat, sot stresi t'yne nuk dominohet, mirë pëmenohet vetëm të rezultati pa, arret shumë më mirë. Du të cikë edhe këto të Anila, në Balkaniadin ku ishëm në Rijek, luftën e parë, dytën, tretën e ka dhe shumë mirë edhe ka njerë thëmë të gjithë sportistat duhet kishë edhe fatë sportive dhe pse je i pregaditun, jonë shumë sene që ndikojnë të rezultate me ardhë. Në gjysëm finalit sënë e këna dështu me Anilin, ndërkohë në ekipore u shpërbly me Tartën. Mësijes djem dhe thash... Indrit Beka ka qenë i ardhë në konkurencën e tja, po? Te pjesa individuale që e thamë jonë 5 medalista me të bronzë, Indrit Beka ka qenë garu si maj mirë. Te kjo kategori, thëmë jo mdi une edhe jo mdi gjithë edhe sportistat që kanë qenë atje se është një djendë shumë e veçantë, ku në finale edhe kur jo ndalë mi marë medalet, kanë qenë tre medalistat Kosovës. Edhe ndjenja bindë shumë kur diskutohet edhe thirët në këtë salën Kosova, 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 është një djendë shumë e mirë edhe e përgëzvej e ndritin për ato zbashku me Albinotin që ka qenë të finale, ka ndalë dytë e ka ndërgu luftën më të mirë, po këthejna të pjesa e këti rezultate që është përfshin këtë Balkaniad, se jem këthy gjdoar me një rezultat jotë mirë, kjo ka qenë pikrish me ndoj vlerësimi gjithëtarve korekt ndaj përpasusit Kosovës. Edhe djemë të ka ndonë më të mirë në dhe vajzat. Të ekiporja djemëve ku thash e kumprit më shumë, realiteti që kumprit më shumë se shortin sare marëm na selektorët edhe këshyrën për aparësisht të në pikrish për veti të se cili garus mu i me marë parasysh dikun të i ku mund me mri që i garus në bazë djemve dhe vajzav që jena në kontakt edhe i njohëm para prakisht edhe këta para parasysht i njohën në gjithë të djemë të kanë pas luftën e parë me Maqedoninë që ju më konë bindë shumë që dominojnë edhe në bised me ta dhe ishit selektor me donën e artë e kitë sigurt, dullum dështu në djemë. Kjo që thonë për veti nuk e kom prit, se sarë po bëse... Po që nuk mund të cilësojnë dështim, sepse edhe bronz ta është një medalje, ka një recitë. Nuk e thëmë që dështim, po dështim ishë për mu se ishin shumë matë mirë. E, kuptaj. Kjo shumë matë mirë, kërë thëmë, ata nuk u duftë. Mirë po të ekipor, ja që i bojnë vazet edhe djemë, është din djenë, këtë dryshi kur resh një ekipore me individuale. Individuale luftan vetëm për vete. Po, pra. Te ekiporja luftan se cili për se cilin. Edhe tash, gjirën e partë e djemë ka qenë garus shumë i mirë i paracitun, Betim Aliqi që është një djallë, më në thomë, gjëna që s'ka medalë evropiane, është garus i maj mirë, Endrit Beka gjithashtu, Meles Gashi, Endrit Shashiri, është një ekipe kompletume e unis të nishit, sigur të vojzat edhe u kone e binde jam që ata do t'jenë fidanle edhe binë shumë ata kanë menua shtu. Dështu në kundër Maqedonisë, Maqedonia shkojnë finale, tash zakonisht kur shkojnë finale t'je në repasar të asaj gare, djem t'luftu në kundër Kroacisë edhe erdhen në bised, tash zdeshas me bisedu me ta, tha selektor në do t'i mujna Kroacinë edhe pse ishin vendës, mirë po kanë luftu edhe hinën të tretë, Kroacinë eliminu me 3-0, kjo është kupe e djemëve, nuk është e vajzat që e kumë punë këto. Vajzat e kanë medalje. Vajzat e kanë shumë atë madhe një kupë, thash, edhe kjo është aja e mira gjitha dhe një... E që si kemi fizikisht djemë, të pak të në kemi një medalje nga ta. Nuk e kanë meritu me kona ta këto. Se une... Që ke i dru shumë së të resyshë. Këtu e të meritu me dhe këtu e në këtu. Se e kanë dhonë gjithë shka sa kanë eliminue sportiste që Balkaniada gjithdoherë edhe në vitet para prakë edhe stash. Unë e menoj, ata që djonë medalista balkanik, mendoj që me njerë e kanë drejten me konë pjesët të evropianit dhe të botrorit. Tani, për me arrit një rezultat t'il, madje me andryshu edhe bindjen, edhe mendjen, edhe vetë selektorit juj, duhet gogja shumë përgaditje, mbi gjitha përkushtim për të realizuar një qëllim që i keni vënë vetës. Unë duhet flas pak me juve për fazën përgaditore. Zotri Sylla përmendi që kemi këtu edhe kampione evropiane, këto gara e thate dhe ju nuk janë të parat, ka pasur edhe shumë të tjera para tyre. Sa është rëndësishme përgaditja fizike dhe psiqike për këto gara? Nësë s'gaboj, valëza më tha që ne jemi të përgaditur, a dhe realisht kur psiqikisht je përgaditur për një garë, unë konsideroj që pjesa më e madhe e garëzve që është kry, ma ndej punat praktike dhe diçka tjetër. Shqo që përdu me më fojës të cila për jush për përgaditjet që bëni,
si në aspektin fizik, edhe në ato psikik, para një gare të tillë siç kanë qenë këto kaq ndaje dhe kaq rëndësishme për federatën, por edhe për juve personalisht. Anila? Po, ushtrimet janë shumë të rëndësishme se të vyjnë për me fitu e sane. Do të më përgatit shumë, si psikikisht edhe si fizikisht. Merë ko normal, po me punë edhe për kushtim. Bëhen gjere. Dhe hi? Po, stërvitjet zakonisht nuk i nolëm. Ushtrojmë shumë që me po sukses, po edhe me një anë dhe motivi edhe për kushtimi e sile dhe medalin. Kështë që do të më besu. Okej. Valza? Po, ushtrimet janë qelëse i suksesit, do me thonë. Qka dhe që të bërë në ushtrime nuk do të mindoj. Për kur kemi gara të rëndësishme ofër, zakonisht ushtrojmë ka dy herë në ditë, fizikisht, teknikisht dhe krejt këto. Ama që shë the dhe të ushtrimet psiqike janë ato kryesore që në në mujë për në arritë. Në shumë. Rinisa? Por, ushtrimet janë shumë të rëndësishme në fakt se edhe fiziko është shumë i rëndësishme, do të me pas shumë fizik që me mujtë me menagjua dhe luftën, edhe teknikat është shumë i rëndësishme, mi ditë edhe më rëndësishme, dhe me thonë, mu më doko që është më rëndësishme, e inteligenca brenda një lufte, gjdo gabimi vogël, dhe me thonë, e kundërshtarës mënët, apëdyn mënë është me shfrytzu, edhe më nëshme fitu më ndej, edhe dhe më thonë qështë edhe ti, ushtrimet psikologjike dhe më thonë një shumë të nevojshme për njëve. Tani, këto gara e kanë këtë të mirën që ju e kuptoni para prakish me kënd keni të bëni. Hini dhe i studioni këto kundërkundërshtare, po më përqenë shumë që e tha Rinesa, e kuptoni një dopsi dhe prej asoj dopsi e fiton. Realisht, kjo është në pëthuj se gjitha lëmit e jetës, jo veç në sportin e karatesë. I studioni, i mundoni të mësoni pakës më shumë për taktikat, lëvizjet e tyre, gjitha këto, Dinesa? Apo fokusoni më shumë të vetja juaj? Unë e ma shumë fokusoni në fakt të lufta kundërshtarës, kur të shohet që du më thonë dësh me pas një karakter në luft, dhe më thonë, që si të shetë që është lufta, dush më kombinu me luftën e kundërshtarës, edhe kombinimi jëtë me luftën e kundërshtarës, dhe më thonë, më nëshme fitu, që ajo është qelësi edhe i fiturës, që kombinimi, dhe më thonë, një qëfar do teknike që do të me punu, jo veç një teknikë që nuk... Nuk të hynë punë në atë garë ose në atë luftë. Valza? Po, na prafërsisht edhe pinion kundështorë që i kejtë, është se puna vjen shumë shpesh me garu me ta, dhe prafërsisht e dina qka mujnë me punu edhe qka mujnë, qysh mujnë ami mujtë në mëne. Si me ju qasë? Po, edhe prafërsisht i kena mësu dhe teknikat që i bojnë, edhe qysh me nojnë ata inteligencën e tyre që tha dhe Rinisa, edhe puna vjem tash edhe ma letë për me një mujtë. Ti beje, unë zakonisht kër e këtyri shurten, nuk e këtyri amin e kundërshtorës, dhe që shtetin edhe që farë në gjyre shiritit jo mund, zi e kom vetë si vetë. Oke, nuk dërë me u fokusu më ndi. Po, Anile? Edhe në njëjtë si beje, avish e këtyri që farë brezit do të më konë, edhe fokusu në luftën që e bën kundërshtorja, gjdo ga bemi asoj më i me përfituone. Zëtri, syla janë shumë të rëndësishme këto që vajzat në thanë, sepse unë po besoj që ju si selektor, si trajner i tyre, punani në këtë drejtim. Behia tha që zdu me di qysh luftan, tek luftan kundërshtari, por realisht selektorët kanë një loj përgjithsi e obligimi që të kuptojnë edhe të njojnë luftën e krejt kundërshtarve të ekipit të tia, po jo? Para pra kjeshtë në thashe dhe pare mirë për falë teknologjisë që ka esë për para shumë, sot gjdo garus, zakonisht në mramje batë dhe shorti, për ditën të nesërët që të kanë garën, matë-matja, se cili pej sportista, po thëmë për sportista elitar të kampionatet evropiane, botërore dhe balkanike, unë e mendoj që është shumë e mirë, se për neve selektorë nuk diskutohet, na para prakisht si të marë listën, do të me ime ulimtu të se cili me kone ka, se aja ndikon shumë. Unë e thashe dhe për në temë pare, që si selektor dhe si trener, është obligative me ditë me kënë ekipë balafashimin e parë. Sa i përket garës në arenë, gjitha ato për mlidhen të pregaditja fizike dhe të
lista dhe të teknologjia që e thash tash ka jetë shumë për para, është arritshme aja. Mirë po, kur ki kundështarë për balë një garus elitarë, të karateja zakonisht është edhe thirët repasajës, që zakonisht kur hupi një sportistit mirë, je i meritum që e pret edhe e ki shansën e dytë për me konkuru për medale. Është e mirë, gjithve të bëthëm teknologjia sot ka jetë për para shumë edhe të kitë sportistat jënë sportatë, edhe me njerë e sahër të hapë shfaqen, për se cilin e ki ato që fa rezultati ka, ku është i arret shumë edhe shësa është i kap shumë. Në pjesën e sportistave që gjënë në arenë, sot, nasi trenerë dhe nisna pe vetë veti, mas gjithë këty në viteve që kemë punu zbashku me gjithë ta sportista ku se cilë e pe ty në ka dhonë maksimumin që në generatë që veqotuar të ashe artë, prezentimi Kosovës të këtë ashtë ndryshe. Këtë naso, neve si sportista, si tim saldë ndryshe e kena paracitjen. Mirë po, unë e menoj që ato për ato ndryshon, kur të shë në arenë, më barët qapënën sportisti, ndryshon edhe lufta, karateja është shumë dinamike, shumë e shpetë. Më në thëmë që e thanë edhe vajza, se kanë lufta thash edhe jonarë, unë mujtë të ceki vetëm një rast të Fortesa Arana në kampionatin evropian në 2016-ën, është të thëmë shumë pa fata e vajzë që s'ka medalë evropiane. Edhe kja ka ndodhë, unë s'kam qenë natë evropian, mirë po në bazë biseda që i kam me të dhe këmëltu shumë, është vajza shumë mund të thëmë një vajzë e ka lidhë biret evropiane dhe botërora s'ka medalë. Kja ka ndodhë në atë pjesën që u diskutu të vajzat, treneri sarë kemë bisedu edhe me Fortesën, nga gëzimi madhë që ka pasë, 2-0 ka dhe eshë në arenë, në 2 sekundat e funit, duke me ndu që ka përfundu gjithë shka për të, ka dalë pe vije dhe urë ndëshku me ato me të pa medalë Fortesën. Te kjo që e tha është inteligenca shumë e madhe Karatesë, edhe dhëtë me pasë pak një paracitje në arenë, bile kur jetë e medalja, dhëtë me pasë kujdes shumë të madhe. Me qenë të vëmendë që. Te Karateja jënë ndëshkimet që ti, po ti është të vitu edhe 5-0 dhe 4-0, mund më ndëshku edhe me medalën. Behijat njëtë në rast e kemë pasë në Europian. Falë punës që më në thëmë, për vetë vetë tash një provoj që është arritë për bashkë të asarë, për thëmë në Evropianë dhe në botërore, kja kushton edhe të sportistat, dhe sportistë që mërë pjesë në Evropianë dhe në botërore, për dhe treneri është një përparësie tina. Të behia në Evropianën që është shumë në Frilandë, në pjesën e medalës sajna, unë kam qenë ullën ato dhe rezultati ka qenë 2-0. 1-0, 2-0, po. E këna barëzu 2-1, e ka bo 3-1, ndërku e këna bo 3-2, edhe pjesa ku u duft të figuron rezultati behies, nuk është paracitje që ato. Ndërku, penalti e këmë vrejtë rastin e sekretarit, dhe ajo trener me neve dhe të në kohën, bisedin e kam pasë, nuk e kalon pike në bijes, ndërku, tash isha i fokusum ato dhe nuk u mujtë me vrejtë. Ndërku, ju më që vetë e këmë ndërprej arenën që është endaliume në Evropianë dhe kanë dikuaja pjesa, jonarë me më ndëshku mu, gjithë qyshe këna ly pikën e behis, edhe këna këthuj rezultatin në 3-2-2. Apo? Pjesin e ka marrë behia dhe një pikë dhe falë asojnë angazhimit e gjithat mund, të karateja ndikojnë gjitha jënë të bashkëta. Ka shumë regula stilë. Ka shumë regula që edhe mund ndështon, po dhe të aja pika, po mështë të kësha vrej sot behin e këshumë pa medale. Okej. Tani, ne si popull kam bindje, njemi shumë të mirë në garat që i bëjmë vetë. Jemi të mirë në boks, jemi të mirë në judo, jemi të mirë në shumë sporte, po kur është puna në ekip, dyqysh lidhemi natë me njëni tjetërin e kam bindjen. Dhe realisht, këto vajza për nga dëshmojnë të kondërtën, për nga dëshmojnë që generatat e reja janë gëzjat zojat me punu në bashkë në punë ekipore. Sa është e vështirë për një selektor, për një trajner, që të bëjtë kuptojnë rëndësine bashkëpunimit dërmjet vete, sepse është në, si temi, në shpirtin e se cilit njeri që me dalë pak ma i mirë se tjetëri, po jo gjithmonë kjo ka rezultat pozitiv. Une
Nuk du me diskutu edhe te e tema që përthu shumë mirë, jem në individuale, shumë kemë rezultate. Mirë po... Realisht këto e kemi dëshmu gjithmonë, deshëm të themi ose jo. Dhe të gjudës edhe të bokseri. Mora shembul gjudë dhe bokser. Gjitha jenë ato që i dhe edhe shumë reale është aja. Mirë po te ekipori, a thashe dhe pare, është një luft në ekipore që bëtë dhe luftohet se cili për se cili. Ta zëmë në ekipore nëse u behia gjirën e parë me 3-0 zakonishë rënjesa, dhëtë me bëtë qëmës me pitu me 4-3. 4-0, ose me një pikë ma tepër, se te ekiporet në fund mund me fitu edhe në bazë pikëve që i kem ledhë. Po nëse fiton 2-0 shumë e mirë. Për ata, në ekipore luftohet këtë ndryshe, individuale hinë përvez vetë edhe nuk e ki nga arkesën e se cilit pjesë që e ki mrapa që ka më të ardhë dhe tash nëse e shumë që unë e thashtë edhe të djemë nëse hupë në ekipore Beija, me në Ranila ka me një vetën pak nuk hinë ma bëndë shumë që ka bo Beija, tash që shumë me këthy rezultatën dhe manë është e nga arkume edhe. Mirë po, unë e sarë, pregadit e kemë bisedu dhe trenerët e tyne jënë shumë mirë që unë i përshëndes edhe për i studios këto. Kosova ka trenera shumë mirë, jënë të punur shumë mirë se falë edhe trenerave tyne, falë një punë për bashkë. Sot Karateja, unë në thash, mas gjithë këto vite një punë për bashkë të gjithve, me të vërtet, është një pjesë që kërë e këshyrë Turqin, kush është Egjipti, është Irani, Irako, është Franca, jënë ekipe shumë forta. Na si Kosovë, me vajza dhe me djemë në gjitha paracitjet, sot dominojmë ndryshe. E bukur. Tani, vajza do donim të më të reganim, të më të reganit, sa është rëndësishme që të keni besim të kënjëra tjetra dhe kur Behia hum një pikë, Rinesa arrin me fitu, po e marrë shembull tash, se mund tjetë e kundur ta kjo. Sa është rëndësishme që ti qëndroni pra njëra tjetërës dhe në të njëtën kosa është sfiduse të punani në ekip se e tha dhe selektori, nëse njëra gabon tjetra do të baj barë. Hajde prej Rinesës po fillon. Normal përkroja është qaja që nga ka bo me fitusët njëve këtë, e këna përkro shumë njëra tjetërën edhe këna funksionu si ekip shumë mirë. Okej. Po që tha selektori, kur njëna e hupë, shumë një pikës, tjetra do të me fitu 2 pikë. Na i nakon jashtë arenës, ato që kena bo tifë jashtë mase, i nakon në stëpë, ato të i bo bravo, qaj të i jakë më të vasoj që është mrana në arenë, që ajo me pa tjetër me fitu atë pikë që i duhet. Po, unë e kumë bu luftën e porë, zakonisht atje, edhe paka shumë e kumë pros atë borë dhe në avdinë. Tregojmë, që ka të thëjshin, a i nishën, a i sen, ka piskat që në këto? E kumë pros koncentrimin luft, po edhe, si kështu të regu, e kumë pros pak atë borën, se o konë lufta e porë, dhe nuk më dishtë që une me hup, tani këtu më një... Po, me pas më shumë obligim. Po, kështu që ka qenë mirë, të më thonë, ka shku super. Anile? Qërësan edhe qika, mi mbështetë shumë. Me rëndësi. Me rëndësi, po, se jep motiv, tani ma shumë që me jep zonë ma shumë e fitu. Okej, tani krejt kjo pun, kjo angazhimi juaj në sportin e karatës, si ka ndikuar në jetën e se cilës për jush? Në kuptimin që ju keni një fizik të mrekullushë, unë kujtoj për bisedave që kam pasur me njës të mirë të sporteve luftarake, gjithmonë thonë që të ri, të reja, fëmijët të cilët merën me këtë loj sporti janë të prirur që t'jenë më pak të dhunshëm dhe më të mirë në të mirë të shoqërisë. Me i fjalë kanë mundësi që t'i bëjnë shumë të mirë a shoqërisë. Kretë kjo angazhimi juaj në karate dhe shpërblimet që ju keni marë, unë besoj që kam pas një efekt shumë pozitiv të kjo personalisht, por edhe të kreti që ju shëshërën, kuptimin e shëshërisë të mirë, suksesit në mësime, dëshirës për të me vazhduar studime, por edhe dëshirës për me pas prezentimet të tjera të sukseshme. Hajde po filloj me valsën, se nuk po i lanë gjithë mund barën para Rinesës. Po, sportin a kanë dimun gjitha aspektit, sorsi, fizik, në shëndet mendor, edhe në shkoll, pashtë në kanë dimun ti për shumë, përshkak se edhe shëqnia në kanë thonë, në ashtona i herë, hajde përrej, mes të ti përrej është karate, amë sporti karates në kanë mësu neve që me kur... Jenë shumë pak dhënë shumë ata që bëjnë sporti luftarake. Shumë pak dhënë shumë edhe një shmongë këtyne problemeve që janë një shkollës, edhe në kanë dimu shumë sporti përshkak se në kanë dimu koncentrimi, me pas shumë të madhë, edhe që në ka... Po, me konë matë mirë edhe në mësime. Okej, Behije? Po,
sportit normal është shumë shumë I rëndësishëm për shëndetin dhe për këtë këtu. Patjetër. Po normalisht ndihmon edhe me fitu një karakter të fortë. Ndihmon normal më fokusu më shumë në rrugët e jetës, jo me bu probleme asane. Kështu që kanë jam bujnë mund shumë çështje shumë tipike, ta dinë edhe karatistë. Karatistë. Kështu që ndihmon shumë sana. Okej, okay, Anile. Sporti pra që tha dhe behia shumë I rëndësishëm, te unë e ka ndiku shumë mirë. Unë kur ushtroj shumë nina e lëtsume, shumë e qetë. Edhe valza për meni që kitë menojnë që jena tegër, po, nuk është ashtë të është e kondër ta. Kitë e kondër ta është. Rinesa? Sporti mu për vetëm ka ba shumë a disiplinume, dhe më thonë sporti është një sen që të rritë të qysh ma shumë para kohë, edhe mund ka bo shumë disiplinume, dhe më thonë që shtanë edhe qikat, ma të qita, ma të disiplinume edhe në shkollë dhe gjithë ka shkollë. Okej, okay, unë e di që kena shumë për me folë zë tre Syla, edhe me vajzat, edhe me juve, po dhe që I kom kalu minutat për këtë biset, krejt në fund me që jemi në fund të këti viti, shumë shkur do doja që të flasim pak për sukseset e federatës në përgjithsi. Kuptimin që këto gara, këto medalje nuk janë të vetme të cilat janë marë në këtë vit që nuk ka qenë I lehtë me theks të veçantë për sportistët. Njëherë vaksinimi, njëherë testi, më pas si kanë qenë gjitha këto procedurat, përkundër krejt kësaj, në përgjithsi këtë vit mundemi me cilësu si të suksesshëm për Federatën e Karatesë Kosovës? Mas gjithë sfidave dhe se të ke shumë mirë jenë balafaqua dhe sportistat edhe gjitha e kalumë, Ky vit ka qenë shumë I suksesshëm për Federatën e Karatesë të Kosovës. Mos thjesht duke marrë parasysh që para kampionatit unë ne ishëm edhe në kampionatin ballkanik I cili u majt në Porest të Kroacisë. Nikosisht edhe ato u kthym te seniort me 3 medale, një të argjend, 2 të bronzta në kampionatin e ballkanik. Pej aty është ai ka qenë një test thon për mua pikërisht se kem pas kampionatin botëror në Dubai, ku prezentimin në Dubai ka qenë edhe, e thëmë ato, gjithë sportistat e kanë honor kampionatin botëror. Është fat që për një sorë për lidhmi, për thonja, punë edhe angazhimit gjithë e mbo mirë, po në fund gjithdo pjesë e ka dhe fatin sportiv, u këthim pa medale mirë, po me një prezentim shumë të mirë në kampionat botëror, ku 5 sportista toni patëm për medale, dështum të gjithë mirë, po prezentimit gjithëve ty një ka qenë, ku unë menoj edhe në Olimpiadën që u majtë në Tokio, fat ka qenë shumë pak më pare që s'ka mujtë Erolindi me qenë, ose Elamia dhe Fortesa, kanë qenë tre djelë, dy djemë edhe një vajtë që kanë rukëtu gjatë 4 vitëve me konë pjesë e kampionatit të Olimpiadës në Tokio, pos për pak nuk është më rria janë, botërorë kanë pas një paraqitje shumë mirë, mirë po mbi gjitha kulmi I vitit që e lëmë tash këtë vit, juroj gjithve ka qenë kampionat evropian, që tash jem këthy me 2 medale, ka qenë edhe Gjeza Sedi, një vajzë që ka ardhë 5 vistre, edhe është prezentu për Kosovën, është një vajzë shumë e mirë, është një vajzë që ka pas një paraqitje shumë të mirë, I ka fitu 3 lufta, të blenë ceket të medalja kur ka ardhe djezës edhe e si kur e behijës është me jetë një farë që është diskutu edhe të gjithë garus të kumë qitë e ka bo prezentimin djezëa është një vajzë shumë e mirë ka pas luftën për medalja me një garus e pikrisht nga veni edhe ku jeton edhe vepron e nga Zvistra edhe para se me një në arenë për dhe të selektor Unë e kam hupë për krisht për sajnë, e dishon që ka hupë 10-3, tha po unë e po të betohëm selektorë që do të marrë medalën. Edhe u këthy në fund të murë medalën. Unë e menoj që ka qenë një rrugëtim I mirë, një rezultat shumë I mirë e federatës në përgjithësi I bordit, I kryetarit, I gjithve trenerave, mendoj që është një rezultat për krisht për veti, nuk e kumë pri gjithë të rezultat edhe në Evropian të Unis të Nishi, edhe të Balkaniada, edhe të Balkaniada e vajza ma djetë, këthejmë me nënë medale, thomë nuk kanë dohë dhe asë njëherë, kja mirë pa falë punës dhe angazhimit që kanë tregu për krisht vajzat edhe djemë në të kampionat, është në rezultat shumë I mirë jarët shumë. Për mua ishte... Për mua ishte kënaqësi vërtet e madhe që ju patëm sot në studion, do doja që të kishim edhe pjesën tjetër të ekipit, po e shohin edhe shikuesit, ka qenë e pamundur që t'i ftonim të gjithë. Thjesht jemi më së të lumtur për suksesin dhe prezantimin që keni pasur secili prej pjesëtarëve të federatës në këto gara.
e mu zemra po mbohet më edhe më shumë kur pe di që e keni shumë serbinë edhe edhe greqin. Tash më zbuna pak më shumë se ç'duhet patriote, por realisht është një sukses që jemi gëzuar shumë gjithë, edhe po uroj po shpresoj që emisionet e ardhshme kemi më fol për më shumë medalje të harta. Jo veç prej qikav, po edhe prej djamë, tash mës tjekim dore edhe prej tyre, krejt. Unë e thashtë edhe në fillim, për juroj për gjitha, falemderit për ftesën, për juve jeni më të mirë, falemderit shumë, edhe njerë për gjitha ato, për hapësirën që na keni dhënë. Të lutem, është kënaqësi, gjithmonë në këtë emision kanë pasur hapësirë, vajzat edhe djamët e suksesshëm Kosovës dhe do të kenë në vazhdimësi. Ju pafra që është mas mirë edhe me nga një diplom një fak universitetit cili do të qoftë aja. Është mas mirë që është me përmbyllë? Faleminderit shumë që ishit sot këtu.